Mirë se erdhe tek ne në vizit, bre ti muaj vetë viti. Ti e për ne mëshire Allahun, ke derën e hapur në shpita vëllahun. A'udhu billahi min shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Falemdrojmë Allahun Gjelle Gjelaluhu për dëgjitha të mirët, për dëgjitha mirësit, për dëgjitha begazit që Allahu Gjelle Gjelaluhu ne i ka dhanë. Në veçan ti të nderuar shikues i themi elhamdulillah, nga thelsia e zemrave tona Allahu Gjelle Gjelaluhu që ne ka mundësuar të njohim atë, të jemi musliman. Prandaj lusim Allahun Dhul Gjelal në këto momente të bukura të iftarit së këti muaj të madh të bekuar të Ramazanit, që Allah të ne mundësoj që gjithë jetën tonë me islam të jetojmë. Shpirtin Allahut me iman të adërzojmë. Në ditë gjykimit shefatin e pejgamberit alaihi salatu wa salam të fitojmë. Dhe ne nuk duhet haruar asnjëherë që dërgojmë salavat mbi pejgamberin alaihi salam, familjen e ti, shokët e ti, dhe të gjithë ata që e kanë ndjekur, janë duke e ndjekur, dhe vazhdojnë të ndjekin edhe më të tjerë rrugën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam deri kur dalën para Allahut xhalla xhelalu për të dhënë llogari. Të nderuar shikues, alhamdulillah, ne shumë të qartë kemi se në kryerjen e ibadeteve të adhurimeve tek Allahu xhalla xhelalu hu shumë një lehtësim të veçantë e kemi. Nëse ndalemi të mendojmë pak për veten tonë, që kishim frikë para Ramazanit, si do të qëndrojmë pa ngram, pa pi, pa kafe, si do të falem nga 20 rekate vetëm taravi plus jacin, tani do të thonë jemi duke i kryer këto obligime dhe elhamdulillah nuk jemi duke përjetu lodhje, nuk jemi duke përjetu mërzi, nuk jemi vetëm se kemi motiv dhe elhamdulillah jemi duke kaluar shumë më mirë se sa që kemi pritur dhe kemi menduar. Dhe kjo duhet të shërbejë si motiv i fuqishëm, si motiv i fort për ne të korruga për të ka Allahu Gjelle Gjelaluhu ne mundemi. Pra ndaj të shfridzojmë muajin e bekuar të Ramazanit për të ndryshuar. As kush më mirë përveç Allahu Dhul Gjelal nuk në nje se sa ne që i njohim vetën tonë. Ka mundësi që dikush të ketë mendim të keq për ne, por ne nuk jemi ashtu siç mendojnë njerëzit. Por mund të ndodhe edhe e kundërta. Ka mundësi që dikush të ketë mendim të mirë për ne, por ne nuk jemi të atit. Por pak rëndësi, pak vlerë ka se çfarë mendimesh kanë njerëzit për ne, kur ne e dimë më mirë veten tonë dhe Allahu na njeh. Andaj në bazë të asaj që ne e njohim veten tonë dhe e dimë veprimet jo të mira që ne i krijm gjatë jetës tonë, të ndalemi dhe të shfrytëzojmë këtë muaj për të ndryshuar, për të jenë më të mirë, nga se duke bërë vepra të këqija, duke bërë punë të liga, duke qëndruar larg Zotit, ne nuk dëmtojmë askënd më shumë se sa që dëmtojmë veten tonë. Në të kundërtën e saj, duke qenë njerëz më të mirë, duke kryer vepra dhe punë të mira, ne askujt nuk do t'i bëjmë më shumë dobi se sa që do t'i bëjmë vetes tonë. Do të kemi një shpirt të qetë, do të jemi më rahat, do të jemi më të lumtur, do të kemi ndërgjegjen më të pastërt dhe të qetë, do të dalëm për kësaj dunjaje dhe si rezultat i kësaj qetësie që ne e përjetuam dunja, shkaku i qëndrimit larg nga haramit dhe kryerje së veprave të mira, ne do të fitojmë si rezultat i gjithë kësaj nesër xhenetin e Allahut Dhul Gjelal. Andaj, në qovë se ne vendosim të ndryshojmë mbrenda këti muaj të bekuar të Ramazanit, dhe shumë e drejt do të ishte nga me janis, me fillu nga namazi, a me fillu nga agjerimi që jemi duke e kryer, me fillu nga prindrit, me thënë, pyetje shumë normale që gjdo njoni do të i vinte në kokë, unë duhet të bëhem njëri më i mirë, unë duhet të ndryshoj, e nga me fillu ndryshimi. Ti kthehemi këshillës së pejgamberit alayhi salatu wassalam. Ku kërkoi ai ose cili ishte udhëzimi i tij që ne mbrenda jetës tonë kur të fillojmë ndryshimin, ku duhet të jetë starti, ku duhet të jetë fillimi? Dëgjoni me vëmendje. Me zgjerimin e Islamit,
pejgamberi alaihi salatu wassalam disa nga shokët e tij, cilët ishin të dalluar në dije, të qartë në shpjegim, i thiri për t'i shpërnda në disa vende për t'i dërguar ata që të thrasin popullin e ati vendit caktuar ku shkonin në islam. Dhe prej sahabëve të dalluar ishte edhe Muadh ibn Jebeli. E thiri pejgamberi alaihi salam Muadhin për t'a dërguar në Jemen, për t'a thirë popullin e Jemenit në islam. Dhe pejgamberi alaihi salatu wassalam në përcjellje të Muadhit shkoi derisa Muadhi arriti tek mjeti i cili do t'i shërbente Muadhit për të shkuar deri në Jemen. Me të afruar dhe ishin ato momentet e fundit ku duhet domethënë të ndahet dhe t'i thot një lam të mirë, një rrugë e mbar Muadhit, pejgamberi alaihi salatu wassalam do t'i jep një këshill Muadhit. Kjo këshill që pejgamberi alaihi salam i dha Muadhit duhet të jetë këshill për të gjithë ne dhe duhet nga kjo të jetë fillimi i ndryshimit në jetën tonë për të jenë një njerëz më të mirë. Çfarë i tha? Tha: "O Muadh, sillu mirë me njerëzit kur do t'i takosh në advent." Çfarë nuk kupton kjo sillu mirë? Nëse ne do të vendosim për të ndryshuar, hapi i parë, starti i ndryshimit duhet jetë përmisimi i sjelljes tonë në raport me njerëzit. Me cilët njerëz? Me muslimanët, me xhamatin e xhamis, me familjen në shtëpi, me shokët. Shiko, Muadhit kur i tha sillu mirë, nuk i përcaktoj se me kënd të sillet mirë. Tha sillu mirë me njerëzit. Dhe kur themi sillu mirë me njerëzit, çfarë nën kuptojmë? Me njerëzit që janë musliman, por edhe që nuk janë musliman. Me njerëzit që janë të moshuar, por që janë edhe të ri. Që janë të pasur, por që janë edhe të varfër. Që janë të ri, por që janë edhe pleq. Me një fjalë, sillu mirë me çdo kënd që është krijesa Allahu xhalla xjalaluhu. Nga se sjellja jote e mirë në raport me njerëzit është arsye e fortë e fuqishme që njerëzit të të pranojnë fillimisht. Nga se këshillat për faljen e namazit, për dëshminë e shahadetit, për ruajtjen nga punët e këqija, për zekatin, për agjerimin, për haxhin, nuk do të i merë askush nga ne në qovë se para prakisht ne nuk kemi pas sjellje të mirë me ata. Shiko pejgamberin Allahu sallallahu alaihi wasallam. A mundet dikush në gjithë jetën e tij të kap një segment ose një moment nga sjellja e pejgamberit alaihi salam në raport me njerëzit të themi se po pejgamberi alaihi salatu wasalam nuk u sol mirë me këta njerëz? Vlen të potencohet në këtë pikë se në kohën që jemi duke jetuar ne, si kur ne të silleshim me muslimanët, jo me jo muslimanët, me muslimanët, ashtu si që sillesht e pejgamberi me ju muslimanët, sillja jonë, ose gjendja jonë do të ishte shumë më e mirë se sa që është. Mbesoni, aq but, aq mirë, sillesht e Muhammed Mustafaja me njerëzit përshi edhe jo muslimanët, sa që shumica që e kanë pranuar islamin dhe e kanë njohur për profet, për pejgamber Muhammedin alaihi salam, ka qenë si rezultat i sjelljes së tij. Në këtë drejtim vlen të përmendet rasti i djalit e Ebu Xhehlit, Ikrimi ibn Xhehl. Me çlirimin e Mekës, pejgamberi alaihi salam kur hyri brenda qytetit, nga veprimet, nga punët e para që bëri, cila ishte amnestimi.
i haroi të gjitha ligësit që populli i Mekës ja bën pejgamberit a.s. Por jo vetëm, edhe ju afali. Por ata të cilët e kishin dëmtuar shumë pejgamberin a.s. dhe prej tyre ishte djali e Buxhelit, ata kishin frikë dhe nuk kishin ftyrë të ballafaqohen me pejgamberin a.s. dhe normal u larguan. Çfarë tha pejgamberi a.s.? Tha gjejeni i krimin dhe thuni se pejgamberit ka falë. Dhe pejgamberi a.s. nuk ka të merret as pak me ti. Dhe ky muhabet, këto fjalë i shkuan në vesh i krimi i Buxhelit. Çfarë ndodhi? Kur i shkuan në vesh këto fjalë i krimi i Buxhelit, ai besoi në atë çfarë ka thënë pejgamberi a.s. për shkakun se ai e dinte shumë mirë çfarë thotë i dërguari i Allahut, asnjëherë nuk shkel mbi fjalët e tij, nga se e kaluara ishte e tillë pejgamberit a.s. dhe u kthye i krimi i Buxhelit mbrenda qytetit në Mekë. Në moment që ishte duke ardhë dhe duke u afruar afër Mekës, pejgamberi a.s. në ato momente ishte me shokët e tij, me sahabët e tij, dhe kur e pa se vjen i krimi i Buxhelit, pejgamberi a.s. do t'ju jep një këshill shokëve të tij. Çfarë ju tha? Tha shikoni, vjen i krimi i Buxhelit, është duke u afruar afër neve. Kujdesuni çfarë do të flitni në prezencën e ikrimës. Dhe mos përmendni të kaluarën e babës së tij, ose të veprave dhe të punëve të atij, nga se mund të lëndohet dhe mund të mërzitet ose të ndihet keq në aspektin emocional. Dhe dikush nga të pranishmit kur e dëgjoi këtë këshill të pejgamberit alayhis salam, vrapoj dhe ja tha këto fjalë i krimi i Buxhelit. Kur dëgjoj i krimi i Buxhelit se pejgamberi alayhis salam i këshillon shokët e tij që të jenë të kujdesshëm në gjuhët e tyre, mos thonë diçka që do ta prek emocionalisht e krimin, ai u dorzua totalisht. U thye emocionalisht dhe vendosi që shkoi tek pejgamberi alayhis salam pa dëgjuar as edhe një fjalë nga Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallem, dhe shkoj dhe e pranoj islamin. Pse e pranoj islamin? Sepse pejgamberi aleyhi salatu wasallam i krimen dhe njerëzit para se gjithash në islam i thirte me sjelje të mirë. Dhe sjelje e mirë do tjetë arsyje, do tjetë shkak që ne të përfitojmë zemrat e njerëzve, dhe sjellja e mirë do të jetë arsye dhe shkak, ashtu siç thot pejgamberi alayhi salatu vesselam në këto momente iftari, në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, kujtojeni këtë. Tha i dërguari i Allahut: "Më afër Allahut dhe më afër meje në ditën e gjykimit do të jetë njeriu që ka sjelljen e mirë." Dëshiron të jesh afër pejgamberit alayhi salam për të qenë afër të dërguarit Allahut, mundësi në jetën e kësaj dunjaje e ki. Por si, duke u munduar që të regulosh sjelljen tënde. Duke u munduar që t'jesh më i edukuar dhe më i sjellshëm me njerëzit. Duke u sill mirë me çdo kënd që t'jepet mundësia për t'a takuar. Kur në këtë mënyrë do të veprosh, ti do të arrish që t'jesh më afër Zotit dhe më afër të dërguarit të Allahut yawmul qiyame dhe kundërta e saj. Më larg Allahut dhe më larg të dërguarit të Allahut në yawmul qiyame do të jenë njerëzit të cilët kanë sjelljen e keqe. Ruan a Zot. Ti ke mundësi të falësh, ke mundësi të agjërosh, por s'ke sjellje të mirë. Nëse njerëzit nuk ta shohin hajrin në dunjo me sjelljen tënde, nëse njerëzit frikësohen nga dora jote, nga gjuha jote, s'ka hajr prej teje. Andaj dashtë Allahu Dhul Gjelal që ky muaj i bekuar i madh i mirësive të mëdhaja të jetë arsye për të ndryshuar ne në aspektin e sjelljes tonë. Dashtë Allahu Dhul Gjelal që ne të kemi sjellje më të mirë, me sjellje të mirë të ja dorëzojmë shpirtin Allahu Dhul Gjelal, dhe shkaku i sjelljes së mirë ne të jemi afër pejgamberit alayhi salatu wassalam në yawmul qiyame. Ju lënën mbrojtje të Zotit duke shpresuar në pranimin e duave që ja bëjmë Allahu Dhul Gjelal. E takohemi përsëri nesër me lejet Zotit, e deri atëherë qofshin në mbrojtjen e krijuesit të gjithësisë. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mirëser dhe tekne në vizit, mbretimu aj vetë viti. Ti e për ne mëshire Allahun, kederën e hapur në shpita vëllahun.